Përshëndetje dhe mirë se u gjem shikues të nderuar të emisionit Provita. Edhe ky emision është duke u realizuar në teren dhe duke shpresuar se do keni durimin të ndiqni edhe sot këtë emision. Unë ju prezentoj temën e sotme, e cila ka të bëj nga fusha endokrinologjisë, por më saktë se çfarë krejt do flasim në këto minutat që vijojnë, do duhet të qëndroni me emisionin Provita për të ndjekur bashkë me ne dhe me ju kuptohet në këtë emision është doktor Irfan Ameti, specialist endokrinolog i cili gjithashtu në takimin e profesional të shoqatës së mjekëve shqiptar që u mbajtë në Strug kohë më parë, mbajti ligjëratë me temë nga fusha endokrinologjisë. Doktor, patët një temë mjaft interesante, mjaft të detajzuar rreth diabetit dhe obezitetit, por normal ngelet që ju të nashqaroni konkretisht për cilën temë bëhet fjalë dhe pse përcaktuat më për këtë temë. Ashtu. Faleminderit për ftesën. Po, unë kësaj radhe u prezentova me një temë të dy smundjeve kronike të përbashkëta, që i lidh një e përbashkët, do të thotë obezitetin dhe diabetin, edhe atë ishte e tituluar të trajtosh në mënyrë që të parandalosh. Çka do me thanë kjo? Të trajtosh obezitetin në mënyrë që të parandalosh paraqitjen e diabetit, gjithsesi të trajtosh me kohë diabetin në mënyrë që të parandalosh komplikimet e diabetit të cilët i jep diabeti. Do thotë ajo përpara që thoshim atë fjalin më mirë të parandalosh se sa trajtosh, të trajtosh, ne kësaj radhe e kthyem më mirë të trajtosh me kohë në mënyrë që të parandalosh. Ai bie kjo trajtim me kohë që të parandalojmë ndoshta smundjet ose fazën më të avancuar ai bie se me të vërtetë tani pak edhe prandaj tash ju zgjodha juve se si na hutua gjithve me këtë moto. Ishte tem pak provokuese, titulli provokues për arsye se fatkeqësisht këto dy ne i quajmë ndonjëherë gjendje, por janë dy smundje kronike, të cilët do të thotë kanë lidhshmëri njëra me tjetrën. Obeziteti merë për masa pandemike në mbar botën, ashtu edhe të ne, dikun logaritet se 30% e populatës janë njërës obes, do isqarojmë edhe kriteret e obezitetit, edhe obeziteti është një nga arsyet e paraqitjes së prediabetit gjithësisht të diabetit. Dhe pikërisht për këtë, trendet më të reja të gjithë federatave ndërkombëtare që merren me obezitetin, thonë se obeziteti duhet të trajtohet në mënyrë që të parandalohet kalimi në prediabet gjithësisht në diabet. Ajo është faza e parë. Dhe në qoftë po ashtu, në qoftë në botë kemi dikun 700 milion njerëz me obezitet, dikun 540 milion kemi njerëz që kanë diabet. Dhe ato njerëz, do të thotë, sidomos njerëzit e sapo diagnostikuar, do të trajtohen me kohë në mënyrë që ti parandalojmë komplikimet. Ndërsa komplikimet janë tipari, karakteristika kryesore e diabetit, sepse komplikimet, si që dini, janë mundim për vetë personin me diabet, për familjen, në qoftë se kalojnë në invaliditet, po gjithashtu rizikohet edhe vdekshmëria, incidentet kardiovaskulare, pikërisht për këtë do të trajtimi me kohë, trajtimi i hershëm në mënyrë që të parandalohen këto gjendje. Dhe përsëri them, i bona obezitetin dhe diabetin si një teme përbashkët, për arsye se të dy këto smundje kronike, karakteristikë themelore i kanë rreziqet kardiovaskulare, do të thotë infarktet, inzultet dhe vdekshmërinë. Kohë më parë dhe shpeshherë në Provita keni theksuar për rëndësinë e parandalimit, diagnostikimit me kohë. Jo të gjithë e dim se ndoshta lëngojmë nga diabeti, për obezitetin mund ta dim apo jo nëse kemi problem, sepse mund ta shohim apo jo deri dikon shipet apo jo, por vetëm të ndërhyjmë këtu. Po po, da. Thashë i kishit një temë shumë më ndryshe se era vetëra. Ashtu ishte diskusioni u hap në mënyrë shumë interesante, çka për shembull përfaqëson një obeziteti për ju kolegët, ju mjekët.
Dhe ashtu kishe disa përgjigje interesante se obeziteti është problem estetik, obeziteti është problem funksional. Dhe po ajo që duhet ne të bindemi edhe ne mjekët, duhet të kuptojmë se obeziteti është smundje kronike, e cila do të thotë i ka pasojat e veta dikun, do të thotë sidomos në sistemet organike, do të thotë në çdo sistem organik dikun 229 komplikime të lidhura me obezitetin. Prandaj do të thotë u fokusuam në atë se ne edhe pse jemi mjek, nuk jemi të vetëdijshëm se nëse e bëjmë një matje shumë thjesht të matjes së indeksit të peshës trupore, gjithsisht cirkumferencës së belit, dhe me ato dy matje të vogla, çdo mjek duhet ta diagnostikoj, gjithsisht ta shifroj diabetin në klasifikimin ndërkombëtar, siç e quajun E66, dhe me atë e kemi vërtetuar se një person ka obezitet. Pse e thon këtë? Në statistika botërore thuhet se nga 100 persona që janë me obezitet, siç flasim, siç tha edhe ti, vetëm më pak se 40% e mjekëve e neve e diagnostikojmë si shifër obezitetin, ndërsa dikun më pak se 20% për tyre marrin terapi adekuate si pas mjekësisë së bazuar në dëshmi. Aty nuk kuptohet këshillat për intervenimin stilin e jetës, aktivitet fizik, ushqimi, rregull, dieta e kështu me radhë. Dhe ajo çka ishte qëllimi i ligjëratës time, trajtimi i hershëm medikamentos, do të thotë vetëm 1.3% e njerëzve që janë obes marrin medikamente për zvoglimin e peshës trupore, gjithsesi për zvoglimin e indeksit të peshës trupore dhe me këtë obezitetet. Dhe pse e them këtë pikërisht për atë se në qoftë se një person ka është obes dhe ka rrezik për prediabet, atëherë me trajtimin adekuat, me zvoglimin e peshës trupore, zvoglojnë për 69% rreziku për paraqitjen e prediabetit. Në qoftë se ka personi prediabet dhe është obez, trajtohet për obezitetin, për 80% i zvoglohet mundësia që të kalojë në diabet tip 2. Rregull. Dhe Po, vazhdo. Jo, jo. Ne jemi mësuar të flasim për diabetin si smundje, por me të vërtet obezitetin si smundje, se kemi thënë më saktë, nuk jemi mësuar ta themi, apo ndoshta edhe as që kemi thënë do njerë se obeziteti është smundje, thjesht është një gjendje me mbi peshë, po ham shumë, nuk jemi pasiv, por është apo jo tashmë si pas dënave të fundit smundje, smundje apo jo? Është smundje edhe atë smundje kronike, e cila duhet të trajtohet pikërisht për arsye se qon në komplikime kronike gjithsesi është shkaktar i paraqitjes së smundjeve tjera kronike. Do thotë efektet e obezitetit, do thotë e peshës së shtuar janë efektet metabolike, do thotë e përmendëm rrezikun për diabet, rrezikun për smundje kardiovaskulare, do thotë incidente, insulte, infarkte. Po ashtu, për sulmen trup, duke që ashtu, për sulmen trup, po ashtu është e shpesht edhe yndyrosja e mëlqis, e ashtu quajtura steatoza hepatike, tek personat me obezitet, dikun 30% e personave me diabet kanë steatoz, dhe përsëri kjo është e lidhme me të ashtu quajturën rezistencë insulinike, e cila pastaj gjithashtu është një nga rreziqet e favorizimin gjithsisht shfaqjes së diabetit, po ashtu efektet e tjera të obezitetit që janë të lidhura do të thotë me trupin, janë efektet mekanike, do shta keni dëgjuar për të ashtu quajturin apne të gjumit, sleep apnea, e cila është shumë më e shpesht. Vështrimin neurologut të trajtohet. Ashtu, por shkaktari i shpesht, mund të them numër 1, është trashësia, gjithsisht obeziteti, dhe faktori i tretë që është i lidhur me obezitet tek trupi i njeriut është rreziku i ashtu quajtur mekanik. Do të thotë personat që janë të obez, të trash, vujnë nga artrozat e shpeshta dhe çrregullime tjera të cilat janë të lidhur direkt drejt për drejt me obezitetin. Dhe prandaj rënja e peshës trupore ka
vlerë shumë të madhe në parandalimin e këtyre smundje tjera kronike. Prandaj themi se obeziteti duhet të trajtohet dhe është smundje kronike. Kur jemi tek rajonëve që dini përvoja, nuk përmendmi ilaçe, nuk përmendmi domethënë medikamente, emrat. Generike zakonisht nuk është problem, se antibiotikët azam janë antibiotika, analgetikët janë analgetik. Këtu kemi një problem. Shumë rrjetet sociale flasim se si dhe çfarë duhet konsumojmë që të humbim pesh. Ne përdorim, konsumojmë çajra të ndryshme, konsumojmë një farë lloj diete të cilat ose të cilën as që e dim se kush e ka sugjeruar dhe po bëjmë çfarë, domethënë që të humbim pesh. Nga njëra anë ndoshta është mirë, por nga ana tjetër nëse nuk e dim se si është një dietë e mirëfillse, cilat medikamente, domethënë, qofshin ato edhe barishte, qofshin edhe ato natyrale, ndikojnë në organizmin, mund të shkaktojnë ndoshta edhe nga një ran, ndoshta humbim pesh, por mund të shkaktojnë probleme me lukthin, me zorrët, ndoshta edhe probleme tjera me yndyrë, me shtypje kështu me radhë. Sa folet në këtë temë dhe nëse jo, çfarë do kishte qenë me rëndësi të theksoni këtë drejtim? Në çfarë duhet kemi kujdes të gjithë ne që ndoshta mendojmë se kemi probleme me obezitet dhe duam ta trajtojmë obezitetin? Po. E pastaj ta parandalojmë diabetin. Ai bie kështu sipas temës së juaj. Po, ashtu është. Do me thonë, t'i kthejmë jasaj si duhet nisim me trajtimin e obezitetit, do thot njërë e vënojmë diagnozën e obezitetit, atë që ka thamë, do thot me matjet e thjeshta, në qovë se indeksi i peshës trupore është mbi 30 kg për meter katror, atër themi se kemi të bëjmë me obezitet, edhe atër pastaj datë i shkallës parë, i shkallës dytë, i shkallës tretë, si mas asaj se sa është një njëri obez. Dhe si mas asaj, për herë fillojmë me intervenimin në stilin e jetës. Ajo është faza e parë. Gjithsesi, është shumë e rëndësi qasja e ashtu quajtur behaviorale që pacienti ta kuptoj gjendjen e tij, se ka një smundje e cila duhet të trajtohet qoftë në mënyrë jo farmaceutike, do të thotë me ndryshimin e stilit të jetës, me ushqimin, ta shohim mos pacienti vall han ushqim dhe ka një farë problemi që ta zvogloj sasinë e ushqimit e kështu me radhë. Gjithashtu ta bëjmë një vlerësim sa i përket aktivitetit fizik, a merret me aktivitet fizik, lëvizje e kështu me radhë. Dhe për një periudhë 6 mujore bëjmë vlerësimin se a ka ndikuar intervenimi në stilin e jetës tek pacienti që të bjerë nga pesha. Sa i përket uzimeve se çfarë ushqimi të marr, hapi i parë është që zakonisht do themi që pacientët ta zvoglojnë vlerën kalorike dhe sipas peshës trupore ne e vlerësojmë se sa kalori brenda ditës duhet të konsumoj një pacient që është obez dhe ne i kemi ato listat tona do të thotë që i këshillojmë. Në qoftë se është obez, do të thotë zakonisht preferojmë më pak kalori. Nga ato kalori, dikun 50% duhet të jenë karbohidrate, por jo karbohidrate të ashtu quajtur të rafinuar, apo sheqerna që i përmendim, që përmbajnë sheqer të përpunuar, të rafinuar, por sheqerna të cilët gjenden në pemë, perime, të cilët janë karbohidrate komplekse dhe zbërthejen nga dalë. Pjesa tjetër janë përqindja e proteinave dhe yndyrnave, por them, vlera kalorike duhet të jetë, do të thotë, brenda 24 orë e logaritur si mas peshës trupore, dhe ajo pastaj do të shofim pas një periude a shkon në drejtim të zvoglimit të peshës. Nëse jo, atër ajo që ka sot direkt ma shumë u përqëndrova, për fatë mirë, tashë ekzistojnë medikamente të cilët janë të regjistruar për trajtimin e obezitetit. Ato janë të ashtu quajtur, vetëm do të apërmendi, GLP-1 agonist, të cilët veprojnë në tru në atë mënyrë që ta zvoglojnë atë sinjalin për uri, gjithsisht ta zvoglojnë në oreksin. Dhe do të thotë njeriu të ndihet sikur se është i ngopur për arsye se medikamenti i vepron në atë mënyrë
që e alarmon trunin sikur se është i ngopur dhe s'ka uri dhe me këtë zvoglohet marrja e sasisë së ushqimit dhe në këtë mënyrë bien pacientët në peshë trupore. Dhe ajo kemi studime të dëshmuar asaj përket dhe thot barnave të tillë që me një kalimin e kohës brenda një periude 6 mujore minimum deri 5% bien nga pesha, ndërsa për një periudhë një vjeçare diku 9% dhe ajo që ka plus është shumë e rëndësi, që ndonjëherë pacientët tanë janë të motivuar për një periudhë 6 mujore të bien për shembull nga pesha trupore pa medikamente. Por pastaj e kthejmë përsëri peshën. Dhe pikërisht dallimi është këtu, se në qoftë se i bëjmë krahasimin me ato pacienta që kanë marrë vetëm, që kanë qenë vetëm në dietë dhe aktivitet fizik, pas 6 muaj fillojnë përsëri të trajtimi plus me barna, këtu ato vazhdojnë të mbajnë peshën e humbur. Këtu duhet të konsumojnë me sugjerim të mjekut, që po. Ne patëm edhe kolegë të juaj tjerë të cilët folën, normal se në këto kongrese mjekët informojnë edhe për risita, po jo edhe në fushën e farmacisë, nga se ndoshta nuk janë përshikuesit me rëndësi këto, edhe, po edhe nuk kemi, dhe me thënë, mundësi të gjithë kolegët e juaj të intervistojmë, por ku janë efektet negative, se shpesher pacientet ndoshta ose qytetarët duke dashur të humbin pesh më shpesh, ndoshta marrin medikamente të ndryshme, ma dhe e thashe dhe më parë, kemi neve shumë qajra të ndryshme të cilët i konsumojmë për të rënë nga pesha, por më pas për shofim se mund të kemi probleme tjera. Ku është këtu këshilla juaj si endokrinolog? Sa i përket ushqimeve dhe qajrave, zakonisht unë në praktikën time përditshme klinike nuk bëj kufizime në qoftë se vlerësoj se ato qajra janë të prodhuara ashtu si duhet. Tjetra është mirë është që çdo pacient t'i dëgjojë këshillat e mjekut, gjithsesi personelit mjekësor. Vetë iniciativa, po të ishte ashtu, ai pacient nuk do të kishte ardhur deri te obeziteti. Pse e them këtë? Se shpeshherë, sidomos kohët e fundit, kishim një fluks nga popullata për pyetje se a duhet të shkojnë të bëjnë intervenim kirurgjik e ashtu quajtur kirurgji bariatrike, ma merr mendja. Ma merr mendja. Po. Cilat vjen ndoshta nga një anë janë në rregull, por shpesh po dëgjojnë edhe për komplikime. E ashtu quajtur sleeve gastrectomy, por ajo ka indikacion kur duhet të preferohet. Zakonisht indeksi i peshës trupore duhet të jetë mbi 35, gjithsesi mbi 40, ose personi duhet të jetë shumë i trash. E para, e dyta janë harxhuar këto metoda, qoftë dieta, qoftë farmakoterapia dhe në angel është ajo metodë e pranuar në gjithë botën, do të thotë intervenimit, por me rekomandimin e mjekut ekspert i cili preferon të do të thotë flasim për obezitetin, gjithsesi për personat që kanë diabet të tipit 2 e që janë obes. Doktor, ju lutem edhe një sqarim, besoj që do na ndjekët se kemi të bëjmë me një temë që është problematike edhe diabeti edhe obeziteti. Ma dje dhe me fëmineve kemi qysh në moshën shumë vogël me obezitet ose me bipeshë. Kemi shumë gratë të cilat thonë nuk ham, nuk konsumojnë ushqim edhe si pas tyre dhe thotë nuk është thjesht nuk di edhe unë vetë si çprehem, po e di që është problem në vete. Keni pas raste kur ka ndonjë grua ose ndonjë pacient ka thënë, jam si duket e mbushur me ujë, mbushja e organizmit me ujë, është obezitet a nuk është? Jo, mbushja e organizmit me ujë, më kuptoni zgjidhja, po nuk kupton. Po, absolutisht pyetjen e keni. Po, jam me okay. Vjet me juve mjek. Po, ne do ta kuptojmë domethënien e pyetjes në aspekt mjekësor, po pyetjen e keni me vend, domethënë ka gjendje ku organizmi do të thotë nuk e qarkullon gjakun, do të thotë del lëngu, ne e quajmë nga brenda, del jashtë, nga brenda qelizës, jashtë qelizës, ndërmjet qelizave, në interstitium e quajmë, mos flasim shumë terma mjekësor, dhe zakonisht bojnë të ashtu quajtura fryrje, edema e quajmë. Dhe zakonisht ato i kërkojmë në do të thotë tre arsye,
ose pacienti ka problem me zemrën, dëmtim insuficiencë ne quajmë, pamjaftueshmëri e punës e pumpës së zemrës, ose ka problem me mëlçinë e zezë, ose ka problem me veshkët. Nëse e hasim ndonjë prej këtyre probleme, atëherë do të thotë entjet nga uji i lidhim me këto, do të thotë komplikime të cilët mundin të jenë edhe si pasojë, do të thotë qoftë diabetit, qoftë obezitetit. Ka një arsye tjetër, që po ashtu duhet ta kemi parasysh, kur një person që është i trash, me mbipesh, nuk i punojnë qarkullimi venët e gjakut mirë, dhe kur rinë ma gjatë, zakonisht din të bëjnë entje apo edema. Do të duhet të bëjt një distinkcion se nga vinë ajo entje. Po kur flasim për obezitetin, do të obeziteti është vetë shifet personi se është i mbushur, nuk është vetëm entja në këmbë, por është si kret trupi. Si edhe vetë vërrejnë, edhe vetë teksojnë, se nuk apo ju e dini më mi se... I ashtu i quajtur, do të distribuim centri petal, do të trupi është... A duhet ata të bajnë dietë? Absolutisht, do të dieta, thamë, do të është e preferuar, është hapi i parë i intervenimit në parandalimin e obezitetit, gjithësisht në trajtimin e obezitetit. Nuk flasim vetëm për obezitetin, se gjithsesi do kalojmë edhe këtë diabeti, sepse nga ana tjetër, në qoftë se thamë se dikun nga këto persona që janë obez, dikun 30% për tyre kanë rrezik të kalojnë në diabet, nga ana tjetër edhe persona që janë me diabet janë obez, dikun 50-60% janë ato persona që kanë diabet të tipit 2, flasim, janë edhe obez. Prandaj, do thotë, intervenimi tash, trendet e terapisë bashkohore janë që të bari që jepet, do thotë, nuk të, jo të analizohet vetëm në efektin e rregullimit të sheqerit në gjak, por edhe në efektet e tjera pozitive, si që janë për shumë barna që ndikojnë në zvoglimin e peshës trupore, në rënjën e tensionit të gjakut, i njëti barë, në parandalimin e incidenteve kardiovaskulare, infarteve, inzulteve, parandalimin e dëmtimit të veshkëve përmes rregullimit të yndyrnave dhe do të thotë efektit pozitiv nga rënja e peshës trupore. Dhe këto barna tash e ndryshojnë qasjen e diabetit. Në qoftë se përpara kemi pas një qasje e quajmë ne glukocentrike, jemi fokusu vetëm ke sheqeri, tani kemi qasje e ashtu quajtur pacient centrike, ku pacientin e vnojmë në qendër dhe e shohim pacientin jo vetëm si sheqeri i lartë, por si pacient që ka shumë probleme metabolike ose komplikacione dhe t'ja hapim barin, ilaçin i cili është ma adekuat për atë pacient. Dhe kështu do të thotë ndikojmë në parandalimin e incidenteve të shumta, do të thotë kardiovaskulare, për atë çka them, trajtimi me kohë parandalon komplikimet. Po. Shkojmë me më të veçlit. Ndonëse, do me thonë, do shta i takon apo jo pediatris, në klinikën e pediatris endokrinologët, po me gjitha të ju e një endokrinologë edhe mund të jep një edhe informacione për të parandaluar këto probleme. Po, përmendet pak. Është e vërtet apo jo që gjithnjë më shumë po rritet numri i fëmijëve me diabet? Po. Dhe a i dim pse, doktor? I dim shkaqet apo jo? Tëtë ajo që ka, diabeti tipit një tek fëmijët e ka atë incidencën e vetë që nuk ndryshon shumë. Ta zamë për momentin gjithsejt, dikun deri në moshën 18 vjeçare ka gjithsejt dikun 500 fëmijë dhe adoleshentë që kanë diabetin e tipit një. Ka një rritje pak më të theksuar, 2-3 vitet e fundit, por ajo duhet shifet, sepse diabetit tipit 1 lidhet me autoimunitetin. Aty nuk kemi të bëjmë diçka që ndikon sa i përket trendeve të fundit që e kanë rritë këtë, kështu që duhet bëhet analizë pse shtohet pak, jo shumë, diabeti i tipit 1 ke fëmijë. Po ajo që duhet në prengos njeve, për para, ne ke fëmit dhe adoleshentët nuk kishim diabet të tipit 2, persona të trash. Ja kisha rastin një kolegët, ma përmende për një fëmi 13 vjeçar, mbi 120 kg. Tëtë obes, hiperinsulinimi
dhe paraqitet diabeti tipit të dytë. Ku është shkaku? Do të thotë, shkaku është shumë i thjeshtë, ka ne shpesh herë kemi fol, jeta e ashtu quajtur sedentare. Qëndrimi pranë kompjuterave, qëndrimi gjatë kohë pranë televizorëve, mos marrja me aktivitet fizik, lënja jashtë dore e sportit, konsumimi i ushqimeve të ashtu quajtura fast food, të fërguara, lënja e lugës jashtë përdorimit sepse fëmit fatkeqësisht i kanë qef dhe gjithë kjo ka bërë që popullata jonë të trashet. Të trashet që fatkeqësisht trashet nga fëmijëria dhe ajo pastaj siç tham e rrit rrezikun. Dhe tani në qoftë se përpara këto shifra që ka i përmenda kanë qenë 5 me 1, tani janë barazuar sa i përket diabetit të tipit 1 me diabetin e tipit 2 këtë fëmijët, që përpara ne nuk mundeshim ta paramendojmë këtë. Dhe ky trend fatkeqësisht shkon në rritje dhe diabeti tipit 2 ke fëmijët dhe adoleshentët duhet shumë më i madh në krahasim me diabetin e tipit 1. Prandaj duhet të bëhet intervenimi në stilin e jetës, gjithsesi jashtë quajtur intervenim primar në mbar popullatën, të ndrohen veset e jetës, ushqimi, aktiviteti fizik, puna janë ato që të thotë ndikojnë në parandalimin sidomos e obezitetit dhe diabetit të tipit 2 dhe një bashkëpunim me institucionet përkatëse si të ndikohet në ngritjen e nivelit të edukatës shëndetësore sa i përket këtyre dy smundjeve kronike serioze me cilët ka problem mbar bota, jo vetëm ne. A mendoni se përmendat institucionet shumë e vende keni, duke fillu nga Instituti i Shëndetit Publik, apo? Absolutisht. Atje sugjerohen këto në shkollat bahen ligjërata, keni provuar si endokrinolog ose si mjek të alarmoni situatën, gjendjen dhe po bëhet diçka në këtë drejtim apo jo? Ne japim rekomandime, por gjithsesi duhet të bëhen do të thotë ekipe multidisiplinare të cilët do të japin këshilla përbashkëta dhe ato këshilla gjithsesi rekomandime do të jenë nga të aprovuara tazëm nga Ministria e Shëndetësisë dhe ato aprovime pastaj të jenë të aplikueshme. Unë për shembull e mbaj mend si nxan si fëmi në shkollën time ka pas kuzhinë. Dhe ajo kuzhinë do të thotë do shta edhe në shkollën tënde. Pse mos i kthejmë ato anë që kanë qenë shumë pozitive, se në atë kuzhinë ushqimet kanë qenë gjellëra. Nuk kanë qenë të ashtu quajtura ushqime fast food ose kodi pijet e gazuara që janë trend negativ tash. Ne kemi pranë çdo shkolle shitore, kemi i kemi ato. Kioske me fast food e kështu me radhë, apo jo fëmijët nuk ne nuk mundemi të japim, ne nuk duhemi të japim urdhër që ato të largojnë, por mundemi të japim rekomandime se çfarë ushqimi duhet han. Dhe ajo e dyta që duhet bëhet, duhet çdo ushqimi të shkruhet vlera kalorike. Çka për shembull një fëmijë nëse han tazam një burger ose zdiçar, sa kalori i merr? Dhe kështu që mendoj se ka një interes pozitiv, iniciativa është moti, besoj se do kemi konsenzus që cilim rekomandime sa i përket parandalimit. Do thotë prevenca primare është kryesoria, sepse ajo e parandalon rrezikun nga paraqitja e smundjes. Prevenca sekundare, thamë, kur veç më paraqitet smundja kronike, duhet me kohë të intervenohet që të trajtohet. Dhe prevenca terciare është kur veçma i ke komplikimet dhe ti mundohesh ta parandalosh nga invaliditeti, ta zan verbimi ose infarkti, inzulti ose vdekshmëria. Kështu që shumë më mirë është më herët të intervenohet që të parandalohet ky trend. Doktor, jo, po edhe shumë kolegë të juaj që mbajtët ligjërata këtu në këtë takim patët, domethënë ullumtime shkencore, apo jo, patët informacione që kanë bëjnë edhe me mënyrën më të rejtë të trajtimit, e kështu me radhë. Këto ligjerate i ndëgjuan edhe mjekët, e rinjë, mëndej edhe mjekët familjarë, internistët,
e kështu me rase, se po të vim deri te endokrinologë, njëherë duhet ta kaloj mjekun am apo familjar, pastaj më duket një internist dhe internisti pastaj e shef që jemi për në endokrinolog. Sa këto ligjërata po ndikojnë që në një mënyrë pa keq kuptime ata që na ndëgjojnë mjekët, që edhe mjekët familjar të janë rreth edhe dinë se çfarë po ndodh në fushën e endokrinologjisë, rast konkret jo marr juve se me juve po e zhvilloj momentalisht këtë bisedë. Do thotë ajo çka unë potencova, do thotë i udhash kurash kolegëve mjekëve am, spaku spari ta diagnostikojnë obezitetin. Pastaj të marrin do të guximin që të nisin, të iniciojnë të ta trajtojnë diabetin. Do të thotë qoftë me këshillat në intervenimin e stilit të jetës, qoftë me barnat të cilët do të thotë për momentin ekzistojnë për trajtimin e obezitetit dhe në atë mënyrë u sqarova se ato barna do të thotë nuk kanë rreziqe, gjithsesi e kanë atë sigurinë që një mjek am mund të ordinoj tableta GLP-1 agonisti që quaj une, të cilat... Janë e generikë këtë që për përmeni? Jo, janë grupi barnave, do të thotë nuk janë emër fabrike, kështu që jemi të pastër. Jemi të pastër, t'jo lutëm. Janë, po, nuk kemi, ju e dini se unë jam njeri me përvoj, kështu që nuk flasim për barna, do të thotë, fabrike. Dhe të jenë të sigur që barnat e tilë, farmakoterapia, ne që e quajmë, dhe të nuk shfaqin rizik për rënje të sheqeri, se zakonisht nga jo frigohen mjekët am, apo nga efektet e mdhaja të badëshirushme. Duhet vetëm ta për cilin, por gjithsesi, se une i përkrah ato, u jap support, që në qoftë se kanë nevoj për këshilla, mundet lirisht ta marrin telefonin, pa jo qka o shumë rëndësi, mire pseke, asnjëherë nuk duhet t'ja nashkalojnë edhe internistët mjekësin sekundare. Flasim tash për mjekësin primare që ka duhet bëhe. Pastaj vjen mjekësia sekundare dhe e fundit është terciaria. Kene piramida është kthyer mbrapsht. Fatkeqësisht shpeshherë shumë jemi të ngarkum, po atë biseduam edhe me Ministrin e Shëndetësisë, si ta zgjedhim këtë problem që përgjithësit të fillojnë nga mjekësia primare. Të zbulohen me kohë, smundjet kronike, flasune si endokrinolog, të inicohet terapia atë sa mundit dhe pastaj nëse nuk shkon të shkohet në institucion sekundar dhe e treta është mjekësia terciare gjithsisht ne si endokrinolog. Dhe kjo është shumë me rëndësi për arsye se vetëm në këtë mënyrë të tre segmentet e shëndetësisë mundemi të luftojmë këto smundje që kanë për masa pandemike. Doktor, gjithë një knatësi që dëgjojmë, sinqerisht, çdo herë me informacione, me këshilla, cilat besoj se të gjitha ata që do i dëgjojnë edhe do i zbatojnë. Faleminderit. Ishte knatësi e imja dhe përshëndetje për gjithë shikues të emisionit Pro Vita dhe të keni jetë gjatë. Gjithashtu bashkë me gjithë juve, faleminderit. Faleminderit. Falemdrimet gjithashtu shkojnë edhe në adresë të juve, në shikues të nderuar, që ndoqët edhe këtë emision të realizuar në Strukë, që, si që thash më herët, shoqata e mjekëve shqiptarë të Maqedonisë pati takimin profesional mjekësor të 27 me radhë. Unë ju falemdroj edhe njerë që ishit me ne dhe ju le takim të sërishëm. Diri atër, mirë veqë, shikues të nderuar.